leert de daar politiek en dan doet de daar, vooral de valle daar politiek. En ik heb ook dat er vinden dat je weer is met schieven nationaal. Duke pas në krye të këshillit subjektin politik, me të cilin edhe pas shumë tentativave nuk gjetëm bashkëpunim, për fat të keq. Për këtë arsye kemi pasur shumë probleme, për të mos nën barikada në rrugën tonë, për të realizuar të mira të përbashkëta për qytetarët shqiptarë të Luginës së Preshevës. Unë ju garantoj që këtu, se dora jonë është e shtrirë për bashkëpunim me të gjitha subjektet politike shqiptare, dhe ashtu do të qëndroj për sa kohë ne do të quhemi Partia Demokratike. Me qenë se jemi në prag të zgjedhjeve për Këshillin Kombëtar, unë sonte do të mundohem të përcjell mesazhe unifikimi, bashkimi dhe bashkëpunimi me të gjithë vëllezërit tanë për të cilët me të cilët garojnë në ndonjë subjekt politik. Duke parë se çfarë po ndodh rreth nesh dhe trajtimet që kemi nga shteti ku jetojmë, mendojmë se është momenti i fundit që të lëmë anash tekën dhe inatet e vjetra dhe të shtrim dorën e bashkëpunimit njëri tjetrit. Rrugë tjetër nuk kemi. Fatkeqësisht jemi përçarë shumë si popull. Kemi ndasi të mëdha politike dhe dikujt nuk i mjafton kjo, por po tentojnë të përçojnë edhe fshati me fshatin. Me dallime banale dhe këta njerëz duhet një herë për gjithmonë t'i quajmë në histori. Nga këmbi i Medrexhasve, edhe ne kemi formu dhe mund ndekën e Partisë Demokratike para 4-5 muaj në Medrexh, kemi fillu me aktivitetet tonë me një shpresë se të themi ashtu, ky sistem në realitet duhet jetë pluralist edhe në Veç, a në fakt është monist, ka ekzistuar dhe po ekziston edhe sot, për të cilën pasoja negative i përjetojmë edhe ne si Parti Demokratike, pasi që edhe u formuam, por edhe popullatën në tërsi. Unë shpresoj se me këtë aktivitet të cilën e kemi bërë për zgjedhjet, për Këshillin Nacional, të cilin do të zgjedhjet të cilat do të bëhen ditën e diel, shpresoj se edhe në Medrexh do të kthehemi në sistemin pluralist, edhe përkundër dëshirës së atyre pushtetarëve në Medrexh, na atë do ta bëjmë. Shpresoj se në të ardhmen do të kemi një bashkëpunim edhe më të madh, edhe me parti tjera në nivel të Luginës së Preshevës, dhe të tregojmë atyre pushtetarëve në komunën e Medrexhit se ne dim të mendojmë edhe më ndryshe, mirë po kemi edhe kapacitete që të bëjmë diçka edhe më pozitive se sa që është bërë deri më sot. Karakteristika kryesore e këtyre zgjedhjeve është unifikim i faktorit politik shqiptar të Luginës Preshevës, karshik më dyshim të kësaj qeverie dhe të faktorit ndërkombëtar se nuk kemi me kënd të bisedojmë në Luin, sepse disa janë për dhe disa janë kundër. Ja tani u bëm bashkë dhe do të flasim me një zë në një këshill kombëtar shqiptar, ndryshe nga ai që po e lëm pas. Po citoj fjalët e deputetit nderuar ku bëri pyetje ndaj meje. Dhe tha, pse të mundi Shufi pas juftua në takim në hotelin e Vranjës, erdi dhe konsultua me mua si të cilë dhe qka të dëbrojnë. Inderuar dhe pëtet, thash të mbetosën për gjyqen publikisht. Po, e vërtetë është më kaftuar. Por kaftuar, jo zyrtarisht pikë s'parë. Edhe pse në presionin të mëdha telefonik. Dhe kur kishte luajtur pyetjen ndaj meje se erdh konsultohet si sillet, e ki bërë një gabim. Sepse unë ka marrë sigurisht të marrë përgjigje prej teje, sepse isha pa përvojnë këtë drejtim që atë madhë pjesë, a mos madhë pjesë,
E jo si të cilën, sepse nëse unë kam bërë pyetje si të cilën, atëherë unë pas në vendosë në marë pjesë në takim. Por sigurisht unë i kam thënë jo. Ftesës jo zyrtare, dhe resa më ka arë ftesës zyrtare, dhe kam shku, sigurisht në organin e policisë në rajë, dhe jam përgjigj 3 orë. Kur për themi kam thënë jo, sigurisht, edhe në sugjerimin e juaj që më thatë, si pas përvojës juaj që mos në rëpjes në takim një zyrtarë. Dhe ftesa zyrtarë më shkohë, pranova të jenë në takim, dikun 3 orë, pyetje e përgjigjen dhe me. Por unë më shkohë ati për punë jo morale të minja, për vrebrat liga. Mu ati morën duke fillu prej si shtushtar një shtisë shtimtare për presherë me dveshë dhe bëjarasë. Masa ndaj, pyetje të rallës ishin si krijetare organizatës veteranëve të luftës dhe sigurisht për rastin të ri për municionin që u gjetë në orën e xhamisë. Prandaj, i nderuar deputet, fatkeqësisht e keqja kësaj është që përveç pyetjes, mu më shumë do krenaria jote. Krenaria me vuajtjet e mia dhe familjes sime gjatë atyre muajve. Krenaria jote me presionin tim dhe familjes sim. Por unë po them këtu publikisht. Krenaria jote në vuajtjen e një shqiptari dhe një familje shqiptare, këtë krenari tënde, një ditë shumë afër, do të dënoj popullin shqiptar dhe Zotin. Ju e dini të nderuar antar të Partisë Demokratike se në çfarë presioni kemi qenë në vitin 2012. Edhe një herë, këto dita po e shihni se çfarë akuze i bën Partisë Demokratike dhe para së gjithash kryetarit Partisë Demokratike si edhe kryetarit forumit minor Partisë Demokratike basit listës para së gjithash e mëndi sufit. Por, unë po thëmë një fjallë. Zot, ndymoj atyre të cilët janë në rrugë të gabuar. Ndymoj të qitë keni të gjuar e këtë vita që janë kanë qenë të sëmëmuar edhe të lërëkët moslimanë. Mosni, unë bëjë apel atyre. Mosni se ato nëse njëherë të dënojnë, atyre është shumë. Para se të dhesh, ata nuk janë kundërshtarë të më. Ata janë rivalë të më politikë. Ne i kemi vlezër, dhe gjithmonë vlau duhet i ndihmojë, po tjetë ajë edhe në rrugë të gabuar. Ne ishim ata që pas gjeleve të majtë viti 2011, jashtë tre mundohë. Hajde se ne jemi më të mirë. Dhe prapo i thëni, kanë po të mendojnë edhe 2-3 ditë disa simpatizanë për momentin që janë atje. E janë se me të parin më mirë është të mojë. Unë jam i bindur se ne së bashku të gjithë do të festojmë më datën 27 të tërë. Do të jemi të parë të prapë. Për arsye se programi jonë është i qartë, i pranëshëm dhe i kapshëm për shqiptarët, jo vetëm në këto tri komuna, për gjithë shqiptarët të cilë mendojnë për ardhëmërinë e shqiptarëve në këto të rrëhe. Ne kemi bërë një listë si që po ishim. Është një moshë
mesatare, është një moshë e re. Dhe kemi filluar me arbrin dhe përfundojmë me aurorën. Se këta janë të parë bërë. Dhe ne jemi jemi të parë dhe do të jemi të parë. Andaj, votone numërin 1, mandatën 26 dorë. Ju të cilët jeni në moshë shumë të re, i mirë babalarët, nënat, vëllezërit, motrat. Në mirë të gjendë të kulturua, që kemi shumë lehtë, u të arathoni një me një dhe pasërrit të shkëm të këtë profesor. Falimderit dhe lëmë.